I rikthemi i projekteve kryesore të infrastrukturës, të atyre të shpallura sot nga Ministria e Infrastrukturës, që do t'jenë projektet kryesore që do të përfundojnë, ose do t'jenë duke përfunduar brenda vitit 2024. Sigurisht, vëmendja me madhe publikut është tek akset rrugore. Prandaj, në studio sot kemi tëftuar drejtorin e autoritetit rrugor të Shqipëri, zotin Evis Berberi, mi mbroma, mi sa erdhët, zoti Berberi. 1/3 po thuaj e popullsisë së Shqipërisë dihet tashmë që jeton në Tiranë dhe fluksi i njerëzve i bizneseve është drejt dhe jashtë Tiranës. Pra, unaza e madhe Tiranës me gjithë lirimin që ka ndodhur në muajt e fundit, në vitin e fundit, megjithatë të gjithë e presin se kur do të përfundoj, çfarë ndodh me unazën e Tiranës? Unaza e madhe Tiranës është një nga veprat madhore të qeverisë shqiptare, e cila jo vetëm jep frymarrje qytetit Tiranës, por jep një bypassim të gjithë aksere të cilat ndërlidhen me qytetin e Tiranës, duke nisur që nga rruga e Arbërit, Thoman Kashari, bypassi i Tiranës dhe të gjithë rrugët ekzistuese, rruga e Durrësit dhe rruga e Kavajës. Pikërisht, prandaj pyesim kur përfundon, çfarë ndodh me ato dy ndërtesat e mëdha, dy këmbure të mëdha që janë, si të themi, në pjesën pranë pallatit me Shigjeta, pak a shumë. Përfundon në brenda vitit 2024 e gjithë unaza e madhe e Tiranës. Përfundon dhe është në përdorim të qytetarëve për të aksesuar dhe për të rritur vlerën pronës atyre që janë përgjatë unazës dhe duke kaluar këtë segment i cili ju përmendët. Por kuriozitet, çfarë është aty? Aty është një mbikalim tjetër. Pra, nuk është mbikalim tjetër i cili lehtëson të gjithë trafikun. Që është krejt afër me mbikalimin. Po, por është mbikalimi i cili lehtëson rreth rrotullimin e poshtëm të fabrikës miellit. Pra jo mbikalimin e drejt unazës, por gjithë trafiku do shkonte në rreth rrotullim dhe do kthehej duke kryqëzuar me rrugën e Kavajës, tani rri përpara dhe gjithë trafiku i dy rrugëve kryesore vazhdon drejt, kurse dy rrugët sekondare, që është Astiri dhe zona e re që po zhvillohet përgjatë lumit Lana. Pra nëse ne mendojmë unazën e Tiranës përpara 10 viteve ku nuk kishte ndërtime, sot që jemi ndërtime, të dyja rrugët sekondare kanë marrë një fluks shumë të madh trafiku. Dhe çfarë bëjmë? Të dyja këto akse ne i lidhim kaj mbi kalim për të mos i dhënë trafik unazës më atë aq më tepër, mos më ngarkuar rreth rrotullimit të fabrikës më jellit që është rruga Kavajës që ka një fluks shumë të madh. Dhe të gjithë presin që sa të mbaroj një orë e më parë, korridori që ju e quani korridori 10 apo Adriatico Ionian, është pjesë e këtij korridori dhe të themi pjesa Thuman Kashar apo jo. Pa. Dhe më vonë do të jetë edhe Balldren drejt Veriut. Cilat janë limitet, afatet, shpresat tuaja, programet tuaja? Thuman Kashari është dallëndyshja e parë e këtij korridori, pasi ka ecur shumë mirë dhe themi që brenda qershorit të këtij viti ne kemi përdorim për të lehtësuar gjithë fluksin e trafikut i cili vjen nga Veriu për në drejtim të Perëndimit ose Jugut, që kalonte në atë rrugë që është sot rruga e Fushkrujës me një densitet shumë të madh lëvizje dhe me një kategori më të ulët rruge. Në verën e sezonit këtij viti ne japim frymarrje të gjithë këtij trafiku dhe lehtësojmë dhe gradualisht fillojmë punimet për të gjitha segmentet e tjera, pasi janë përlotsuar gara për tre segmente, pra Milot Thuman, Kashar Lekaj dhe Lekaj Rogozhin. Lekaj Fier janë përfunduar dhe fillon proceset e nënshkrimit të kontratave, po ata kanë një 6 mujor që është përgatitja e dokumentacionit, sigurimi i kontratës, bëria e projektit dhe pastaj fillojnë punimet, që i themi që brenda këtij viti fillojnë punimet, hapet gara për segmentin e Milot Balldrenit, pra ata me koncesion. Dhe jemi në fazën e projektimit të detajuar të segmentit të Balldren Muriqan, që është në bashkëpunim me WBIF-in dhe Bershin. Ky është një projekt afatgjatë që shkon për te vitit 2024. Me përjashtim të Thuman Kasharit që mbaron në qershor 2024. Ju jeni autoriteti rrugor dhe në fakt ju nuk keni, si thua, arkën e legëve. Ato që merr nga ato çfarë merrni nga qeveria, ju i zbatoni dhe ndërtoni. Rruga e Arbërit është një rrugë që her pas here shteti është dashur të fusë dorën te kjo arka. Shteti nuk e ka futur asnjëherë, nuk e ka futur asnjëherë dorën për rrugën e Arbërit. Asnjëherë për rrugën e Arbërit nuk e ka futur shteti dorën në xhep. Ai është një kontratë në lidhje me PPP me një çmim fikse të përcaktuar dhe shteti nuk ka nxjerr asnjë qendark më tepër se ajo kontratë. Të gjitha dëmet e shkaktuara ekonomisë së koncesionarit, pra të PPP-s, i ka përballuar koncesionari. Shteti nuk e ka futur në asnjë moment asnjë qendark nga buxheti i shtetit. Do ta fusim të gjithë nesër dorën në xhep kur të duam. Ai do të ketë një pagesë. Nuk do të ketë pagesë rruga e Arbërit. Kush e paguan? E paguan koncesionari për ta? Rruga e Arbërit është PPP, nuk është koncesion me tra. Nuk është koncesion me tra. Rruga e Arbërit është partneritet privat publik, i cili ndërtohet me një vlerë caktuar, mirëmbahet nga koncesionari për qëllim të rast ose ndërtuesi kontraktori dhe përdoret pa pagesë nga të gjithë qytetarët. Pra, si sot, si nesër, nuk do të ketë asnjë kosto të shtuar dhe asnjë lek ekstra mbi këtë rrugë. Dhe tuneli i Murizit që prej kohësh është një problem teknik apo çfarë të duam mund ta quajmë,
Kur do të përfundoj? Do të përfundoj jo vetëm tuneli, e gjithë rruga e Arbrit, pasi vetëm tuneli ka mbetur. Kur themi ne përfundon rruga e Arbrit, brenda vitit 2024 ne kemi të dorëzuar rrugën e Arbrit me gjithë tunelin e Murrizit në gjendje funksionale të sigurt dhe me lecile vite shumë të madhe. Dhe pyetja e fundit për rrugën e Jugut, rrugën që shkon drejt Bregdetit, punohet në Orikum Dukat, punohet te tuneli. Këtë ver, çfarë do të jetë e përfunduar dhe e kalueshme? Këtë ver do të jetë, nuk do të jetë vetëm e përfunduar. Ajo që ju that, pra rruga e Jugut, por gjithë gjerdani i Jugut, duke nisur që nga rruga e aeroportit Florës, do të vazhduar me Orikum Dukatin, që është një partneritet privat-publik prap dhe vazhdojnë pa pagesa shtesë, vazhdojnë me gjerdanin e, me diamantin e Kurorës, që është tuneli Llogaras, i cili për sezonin e ri turistik bëhet në funksionim, pra në qeshor të këtij viti tuneli Llogaras është i hapur dhe i përdorshëm për të gjithë ata që duan të frekuentojnë Bregdetin e Jugut, vazhdojmë me Palas Dërmiun dhe duke mos lënë mbas dore dhe segmentet e korridorit të 8 që përfundojnë që janë loti i parë dhe loti i dytë i këtij korridori të 8 dorëzohen brenda vitit 2024. Ka dhe shumë akset të tjera të cilat do dorëzohen, që janë sekondare duke nisur që nga rruga e Martaneshit, rruga e Maqellarës, segmenti Ballabanit, rruga e Malisht Lozhanit, pra janë disa akset të tjera që janë sekundare, po dhe këto dorëzohen brenda vitit 2024. Faleminderit zoti Evis Berberi, drejtuesi autoritetit rrugor të Shqipërisë.